Kim Jong Un është një lider mediatik dhe misterios. Në këtë video do të shkëpusim përdën e misterit dhe do të shqyrtojmë se çfarë ndodh ditë për ditë në jetën e tij. Lideri i Koreas së Veriut çdo njëherë ka tërhequr vëmendjen për jetën e tij të fshehtë. Për këtë arsye, ne ndjekim gjurmët e tij. Kim i fillon ditët me ushqim të përzgjedhur dhe të gatuar nga kuzhinierët më të mirë. Ai i preferon ushqimet e pasura me proteina dhe sheqerna. Kjo është e rëndësishme për të mbajtur energjinë e lartë gjatë ditës. Pas mëngjesit, ai fillon punën e tij administrative. Ai bën takime me zyrtarët e tij dhe planifikon strategjitë e tij politike. Ai ka një ekip të madh këshilltarësh që e ndihmojnë në vendimmarrje. Pas kësaj, ai shkon për të parë ushtrinë e tij. Ai ndjek trajnimet e ushtarëve, ndonjëherë duke i parë ato nga larg, ndonjëherë duke u përfshirë në to. Her pas here, Kim viziton fabrikat dhe fermat e Koreas së Veriut. Ai dëshiron të jetë i informuar për progresin e vendit të tij. Në mbrëmje, Kim shpesh i kushton kohën familjes së tij. Ai ka një grua dhe tre fëmijë dhe ai dëshiron të kaloj kohë me ta. Puna vazhdon edhe në orët e vona të natës. Kim ka një orar të ngjeshur dhe i kushton kohën e tij çështjeve të rëndësishme. Kim është i njohur për dashurinë e tij për sportet. Ai shpesh shikon ndeshje basketbolli dhe futbolli dhe ndonjëherë merr pjesë në to. Ai gjithashtu ka një dashuri për artin dhe kulturën. Ai i pëlqen veprat e artit dhe muzikën dhe shpesh viziton galeritë e artit dhe koncertet. Kim gjithashtu ndjek një rutinë të rregullt fitnessi. Ai dëshiron të qëndrojë i shëndetshëm dhe i fuqishëm dhe kjo përfshin ushtrimin e rregullt. Në fund të ditës, Kim i kushton kohën e tij të lirë leximit. Ai është një lexues i madh dhe i pëlqen të qëndrojë i informuar mbi çështjet ndërkombëtare. Në ditët e pushimit, Kim shpesh viziton vendet e bukura natyrore të Koreas së Veriut. Ai e do natyrën dhe e përdor atë si një mënyrë për të relaksuar. Kim është një lider i përkushtuar dhe i fuqishëm. Ai e kalon ditën duke punuar për të mirën e vendit të tij dhe të qytetarëve të tij. Duke u përqendruar në këtë video, ne mund të mësojmë shumë për jetën e Kim Jong-un. Ai është një person i komplikuar, por ai gjithashtu është një lider që punon fort për të arritur synimet e tij. Megjithse shumë gjëra rreth jetës së tij mbeten mister, ne mund të mësojmë shumë nga kjo video. Ne mund të kuptojmë më mirë se si ai menaxhon vendin e tij dhe se si ai kalon ditën e tij. Në përfundim, jeta e Kim Jong-un është një tregues i rëndësishëm për atë se si vendi i tij është i drejtuar. Ai është një figurë e rëndësishme botërore dhe është e rëndësishme që të kuptojmë më mirë se si ai jeton dhe punon.